Ndimon për njerëzit në nevoj, deputeti i qarku të Shkodrës Agron Çela e ka kthyer në tradit. Kësaj rradhi ishte e komuniteti egjiptian dhe rom, të cilët ndjen nga afër kujdesin e deputetit Çela me paku ushqimore në kuadrin e muajit të Ramazanit. Ato u shpërndan nga përfaqësues të LSI-s dhe lëvizje srinore për integrim Shkodër. Unë ndjehem mirë që në emër të deputetit zotit Agron Çela të shpërndaj këto paku ushqimore në këtë muaj të mallrueshëm të Ramazanit, por nuk është ky rasti i parë, ka patur edhe raste të tjera kur deputeti zoti Agron Çela i është gjendur pranë këtyre familjeve, si në kohën e pandemisë, ashtu edhe në raste të tjera të këto kanë paraqitur nevojë, deputeti ka qenë gjithmonë i gatshëm dhe pranë tyre. Zoti Agron Çela gjithmonë i ka patur në qendër të vëmendjes ndihmën që t'i ofroj këtyre familjeve që kanë me të vërtet nevoj për dorën dhe mbështetjen, jo vetëm të deputetve të qytetit të Shkodrës, por të pushtetit qendror, të pushtetit lokal. Pjestarët e komunitetit egjiptian dhe rom falenderuan deputetin Agron Çela që kujtoj gjithnjë për këtë shtres, duke theksuar se dhe të tjero duhet të kujdesen për shtresat në nevoj. Në rrath pare falenderoj Agron Çelen për nimen që i ka dhanë komunitetit ton të Lagjës Liria, dhe falenderoj shumë nga zemra dhe ka kërë mirë njohje gjithmonë Agron Çela, krashi familjes time, sa Agron Çela më njeh shumë dhe më ka ndihmuar shumë pa asnjë farë lloj interesi. Kjo nim që është, besoj të marrin dhe të frymëzojnë edhe të tjerë si Agron Çela, tani më në Lagjin Liria se janë shumë nevojtarë. Dhe kjo pjesë që është sot këtu është më e varfra në tan që mund të them gjithë Lagja është e varfër, por i këto që janë sot këtu janë shumë të lodhur, janë shumë të lodhur. Falenderoj Agron Çelen që e dha këtë mundësi për pazarin, që ka vu dorën zemër për ne, edhe gjithmonë urime do ketë të Lagja Liria për ditë Ramazan Lliku, e uroj me gjithë shpirt kërejt që a jena i këtu, e falenderoj me gjithë zemër. Agron Çelen, për këto nima që na ka dhanë, në fakt, unë nuk kam marrë kur nima, nuk më kanë dhanë edhe jam ma e varfu në besojnë Lagje. Që s'kam kur gjanë shpi. Ne ja dim shumë për ndere Agron Çelës, falemine shumë për ti, që kujdesojt për ne, jemi njerës shumë fukarin, unë jam fukarat të zotit sa s'kam më kushko. Edhe falemine shumë, një këto një manë që po na je për ditë Ramazanit, të putim edhe ne ditë që ngoj. Unë në përshnesh zotin Agron, erujt zotit, e ja prift Allahot maren, se kujtojt për lagjen tonë, por me na kujtu edhe tjertë, nuk ka gabima e punë, na jena egjiptian, kena i qëfar drejtit, me në një mu këta që janë matë kapën se sa na, ja priv zoti marë, di me thanë, zoti një moftë. Falim në shumë prej gënqils, prej mondit, që u kujtu për lagjën e pazarit, me një mu me rastin e Ramazanit, për familje që janë të lodhën. Falim në rej shumë, falim në rej ti që është mund mund. Kërkosh nuk i ka hasë sytë nga pazari asë herë. Pra nga i duhet me falimderu Gonin që është kujtu për i ta njërës. Deputeti i qarkut Shkodre, Agron Çela, në këtë periudhë ka programuar zbatimin e një projekti mendima për sa më shumë familje në nevoj. Në këtë projekt humanitar, përfshihen jo vetëm familjet e komunitetit rom dhe egjiptian, por edhe familje nga shtresat të tjera, si në qytet ashtu edhe në fshatra.